është një akuzë që nuk ekziston. Praktikisht akuzohet një nga pinjollët e familjeve më të pasura të AIK-s së Tiranës, se ka marrë tokën e gjyshit dhe e ka zhvilluar. E ka marrë me firmat e të gjithë ministrave, kryeministrave dhe kryetarëve të bashkive të Partisë Socialiste, jo të Partisë Demokratike. I vetëm në moment kur futet në rolin e kryeministrit Sali Berisha, që është edhe vjerri i tij, por kjo nuk ka lidhje, nuk është lidhje në asnjë rast, është kur ligji i cili aprovohet nga parlamenti dhe që propozohet nga qeveria është që në fakt i defavorizon pronarët, përfshirë të dhëndrën e tij dhe nuk i favorizon. Kështu që e gjitha kjo është një tentativë për montim, një tentativë e dalë keq, një tentativë e mbetur në rrugë dhe si e tillë është turpi më i fundëm një drejt i drejtësisë popullore, drejtësisë socialiste, të rindërtuar dhe të ringritur në mënyrë të vazhdueshme në fakt gjatë 33 vjetëve me reforma, se kjo është reforma e dytë, nuk është reforma e parë që bëjnë po ashtu socialistët, për të ringritur dhe për të rikthyer pa drejtësinë asaj që quhet drejtësia popullore dhe për çmimin për cilën e padrejtësive që ajo ka dhënë vazhdimisht dhe paguajmë çdo ditë. Tani kjo ka është çështje që ka dy aspekte.